1 janar 2012, festa tradicionale e ditës së parë të vitit të ri, organizuar si një mbrëmje argëtuese nga Hysen Elmazaj dhe LV Entertainment. Për argëtimin tuaj do të jenë humoristi i mirënjohur Cekja. Sherr i madh është vi. Pse? Jo, jo, se jo se zi me gruan ore. Ah. Sherr për emrin. Ah. Si t'ia vinim emrin fëmijës? Po. Do t'i del shpëtimtar, e thot gruaja. Dëgjo, arabi na ka bërë nder. Emri tha, do t'ia lëm ta bëj arabit. Po mirë, çfarë po do? E si e vuri emrin? Mahmut. Ha? Mahmut? Po. Po shkurt si e thrasin? A që shkurt i bje si ti... Po jo, e kthym në shqip, e kthym sprapthi. Pse? Tum, tum, tum. Tum, tum. Këngëtari i mirënjohur Ylli Baka. I dha besën burri burrit në ballkonin e flamurit mbylli plaku pavarësisë 500 vjet të historisë. Këngëtari i komunitetit tonë Përparim Mefaja. Endrit Nika. Muzikantët Erind Emini dhe Likja, këngëtaret Erminda Dyrmishi, Manjola Trashana dhe Albina Ndreaj. Prezantimi i programit nga prezantuesja e mirënjohur Silvana Mbraçe. Mbrëmja festive do të jetë në Imperial House. Hyrja 35 dollarë për të rritur dhe për fëmijët nga 6 vjeç e poshtë, hyrja është falas. Kjo mbrëmje fillon në orën 7 pasdite dhe vazhdon deri në orën 2 pas mesnate. Ejani të festojmë së bashku ditën e parë të vitit të ri. Për informacione të mëtejshme dhe rezervime na kontaktoni në 313 477 4990.